e turën të parkova në vendin ku është e lejuar. Kësaj radhe të shpëtova nga marimanga. Erë nuk ka grupa. A, va, ka krijetar. Kudni bërnokat. Ja pra ne. Ne filluam të punojmë. Problemi me UNESCO-n nuk është prej tash. Eja, eja shif. Zgjidh jetë, voto blerët. Rrethon numrin 3.